Është arrestuar nga policia e shtetit pas ditën e 25 shkurtit Dashamir Xhepa, i cili më 13 shkurt të këtij viti vrau me armë zjarri kunatën e tij të ve. Trupi pajetit 49-vjeçares Lirie Xhepa u gjet pranë kodrave të liçenit të Sharrës në Tiranë nga kalimtarët, të cilët njoftuan policinë për këtë ngjarje. Dashamir Xhepa prej kohësh shihej në një hotel në Peshkopi dhe policia kishte lokalizuar vendodhjen e tij. Disa agjentë ishin akomoduar në hotel si klientë dhe monitoronin lëvizjet e Dashamir Xhepës. Gjatë pasdites së dieshme, ata kanë mundur ta prangosin Dashamir Xhepën dhe pritet transferimi i tij drejt kryeqytetit. Policia thotë se është arrestuar edhe një tjetër person me inicialet MS, i cili kishte ndihmuar Xhepën ta ratisej dhe të strehojë. Lirie Xhepa, nëna e katër fëmijëve, u vra me armë zjarri dhe trupi i saj u hodh pranë liçenit të Sharrës në Tiranë. Ajo ishte e ve, ndërsa hetimet nuk përjashtojnë mundësinë që krimi të ketë ndodhur për shkak të një lidhje jashtëmartësore të Dashamir Xhepës me kunatën e ve, si dhe për shkak të konfliktit që familjet kanë pasur për pronat. Dashamir Xhepa tashmë pritet të dalë përballë gjykatës së krimeve të rënda për akuzën e krimit në familje.